Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur të nderuar miq. Kam nderin t'ju falenderoj në emër të misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim, misioni i akredituar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kombet e Bashkuara, në NATO dhe në shumë struktura të tjera gjigande që punojnë për paqen në botë. Mision partner me Akademinë Botërore të Paqes, me Trupën Diplomatike Botërore, me Universitetin e Kombeve të Bashkuara dhe shumë struktura të tjera botërore. Sot, të gjithë së bashku këto struktura paqe nderojnë një personalitet që vjen nga Maqedonia e Veriut, e konkretisht nga Tetova, personalitetin Nagib Murtezani. Është një personalitet i radhë që na e ka rekomanduar përfaqësuesin në Gjermani, në Berlin, doktor Amit Ismaili, Golden Ambassador, përfaqësues i rrallë që përfaqëson jo vetëm Gjermaninë, po dhe Europën me vlerat e tij. Një përfaqësues dinjitoz i misionit tonë dhe i strukturave të tjera analoge misioneve partnere tona. Nagib Murtezani është një personalitet ndërtues. Ndërton godina banimi, objekte të ndryshma që i shërbejnë njerëzimit, por duke i ndërtuar këto, ai jep shpirtin e vet, vë shpirtin e vet në dispozicion, madhështinë e vet si njeri i rrallë dhe është njëkohësisht edhe ndërtues i paqes, ndërtues i urave midis njerëzve, fiseve, komuniteteve, midis civilizimeve. E konkretisht e ka filluar këtë aktivitet në Itali dhe pastaj më vonë në Maqedoninë e tij. Pra, do të thotë që ka arritur të ndërtoj ura mirëkuptimi, ura paqe dhe si i tillë është një personalitet, një misionar paqe i lindur tashmë, njëri që jo vetëm punon për të zbukuruar jetën e komuniteteve të veta, njerëzimit, Maqedonisë, por zbukuron gjithashtu edhe me aftësitë e veta punën për paqen në botë. Pra është një faktor paqe. Sot, nëpërmjet strukturave tona, paqe ruajtëse, paqe bërëse, ai nderohet me disa tituj. E konkretisht nderohet me titullin misionar paqe. Ambasador nderi i strukturave tona, si dhe me një titull të veçantë, një medalje të artë, si nderi i paqes botërore. Për ta respektuar këtë vlerë që i shtohet misionit tonë, kemi disa personalitete nga vende të ndryshme të botës, e konkretisht kemi kryepeshkopin që vjen nga Düsseldorf i Gjermanisë, kryepeshkopin Gino Kolika. Një personalitet i rrallë, udhëheqës i rrallë fetar, që vepron jo vetëm në Gjermani, në Itali, por edhe në Afrikë, në vende të tjera në zhvillim për të sjellë frytet e paqes në shërbim të njerëzimit, në shërbim të njerëzimit, në shërbim të qytetërimit. Personalitet tjetër i rrallë që vjen nga Gjermania është, siç e theksova edhe më parë, doktor Amit Ismaili, i nderuar nga misionet tona me titullin Golden Ambassador Richard Holbrooke për vlerat që ka për kontributet e tij të mëdha në shërbim të paqes dhe qytetërimit. Krahas tyre vjen nga Gjermania dhe miku i tyre, Stefani, miku i Gjinos, një personalitet tjetër i rrallë i fushës së biznesit publik, por gjithashtu edhe një personalitet me kontribute si aktivist humanitar në Gjermani e më gjerë. Si gjithmonë kemi personalitet në rrallë me të cilin e krenohemi, generalin Ded Prenga. Për vite me radhë, një ushtarak i lartë i shkëlqyer i forcave tona të armatosura, shef i shtabit i ushtrisë sonë, këshilltar për vite me radhë i presidentit të Republikës, këshilltar për sigurinë kombëtare, por gjithashtu edhe një personalitet me kontribute të veçanta në shoqërinë civile. Për këto ne kemi nderuar edhe me titullin doktor honoris causa, si dhe me titullin general i paqes Eisenhower.
si gjithmonë edhe sot doktor Cristo Gocci, ambasador ynë, një personalitet i rrallë i politikës shqiptare, një modeli politikës shqiptare, për vitet të tëra deputet, zëvëndës kryetari Komitetit Shtetëror të Minoriteteve të Shqipërisë, por gjithashtu një personalitet i rrallë i shoqërisë civile të Shqipërisë, të Ballkanit e më gjerë, ndoshta do të thosh edhe në Europë, përfaqësues i organizmave, i strukturave, të organizatave vllahe. Një personalitet e rrallë që vjen sot gjithashtu nga Gjermania, Ana Shavenjan. Kush është Ana? Ana është vërtet një personalitet që i bën nder të madh misionit ton me ato vlera që ka. Është përfaqësuese që vjen në Gjermani nga Armenia, është kryetare ose drejtuese e akademisë që trajtonon refugjatët në Gjermani, që i integron ata në përmjet gjuhës, po gjithashtu edhe profesioneve të ndryshme që u japin atyre, është një personalitet nderuar nga ne me titullin ambasador nderi, misionar paqe, si me urdrin e misionarit paqes Shenjtoria Nën Terezë. Është një model i vogël i Nën Terezës. Kemi edhe plot personalitetet tjerë, por mjafton Stefanin, po. Si gjithmonë për balë me e ri, gjithmonë e gatshme për të më kujtuar diçka, drejtoresha jonë prej vitesh, drejtoresha e përgjithshme, doktor Dylbere Dika, është modeli misionarit paqes, modeli luftëtarit paqes, një nga gazetaret, poetet dhe shkrimtaret tona të respektuara në Shqipëri. Edhe një. Atëherë, doftoja doktor Amit Ismailin të thoshte diçka më shumë për Nagibin para se të kalojmë në ceremoni. Patjetër. Doktor Amiti. Unë të doja të filloj me diçka të vogël që ka shumë vlerë për një zonjë së tri. Pasi që kisha radhën të përzgjedh një personalitet të duhur për misionin e paqes dhe njëri që me të vërtet e meriton të jetë misionar paqe, ambasador nderi dhe vetë e kuptova që nuk ish kollaj të, nuk është e lehtë ta gjesh një person të duhur dhe çdo herë të shkon me gja ki ishte personi, a ishte personi. Personi duhur për këtë, si personi radhës dhe për të forsuar misionin tonë, misionin diplomatik paqë dhe prosperitet, në mendimet e mija disa javore ishte një përfundim që Nagipi, është personi i radhës që duhet të jetë pjesë e akademisë, e pjesë e misionit, dhe këtu gjenden asot. Pas disa bisedash, pas disa telefonatash, erdi deri te kjo që sot edhe mirë se erdhët, unë kam përgjith Nagipin për një, për diçka të veçantë. Në kohën kur në Macedoni kishte trazira dhe mos kuptime mes Macedonsve dhe Shqiptarve, ishte Nagipi ai që filloi me biznesin e vetë të merret edhe në pjesën e Macedonisë ku shumë Shqiptar nuk e humbshin rrugën në atë dhe zoti e dha që është për shumë i suksesshëm. Mirë po ka bërë edhe një rjetë të shoqërisë, ka bërë një rjetë të njërësive që bashkëpunojnë, sot bashkëpunojnë shumë shqiptarë dhe shumë, me shumë dignitet bashkë me Macedonësit. Por në atë kohë ishe Nagip njëndër të parit dhe më kujtohet që kishte pretendime, kishte pak mendime ndryshe për ty,
ç'bën ki atje, ato nuk janë, nuk e vlejnë të bashkëpunojnë, po ti e shifshe në ato kohë ndryshe dhe sot gëzon një biznes shumë të avancuar, bashkë me ato Maqedonë që asaj kohë ndoshta, si thonin disa, ishte problematike të punoni. Sot vite pastaj e shof që po lulëzon, kretë kjo idei që ishte atere dhe të përgëzoj. E të mërituar, unë doshta dalë jashtë protokollit, po këtë medaljet veçantë, duhet ju them që kjo medalje deri sot është dhënë vetëm një herë, personaliteti nuk e di kush e ka marrë, pavarësisht asaj, jam shumë i gëzuar që bashkë atletarit, bashkë fshatarit, ne jenë arritë bashkë. Unë besoj se kjo ka të bëjmë atë që ne kena pas një edukim shumë të mirë nga vetë fshati. Jenë arritë rëzë bashkë. Dhe guvernatorin Gjimon, guvernator. Njerë. Atire medalja. Urime. Nderi i paqës botërore. Mirëse erdhe në Gjimon. E dorëzuar nga doktor Amit Ismaili. Atire vazhdojmë me procedurën, të kalojmë ceremoni dhe pastaj plotësojmë. Gjino Kolika, për dorëzuar diplomën formatin protokollar, titulli Nderi i paqës botërore për misionar e paqës, Nagib Murdezani. Gjino Kolika. Siamo veramente lieti di donare a nome di tutta la missione diplomatica questa onorificenza a questo nostro fratello, perché adesso farà parte della nostra famiglia, che si impegnerà nel suo paese per portare la pace. Jemi të gjithë të lumtur që t'i dorësojmë këtë titull të lartë vëllait tonë, tashmë sepse ai do bëhet pjesë e familjes tonë të madhe, një luftëtare tashmë do të inkurajojmë pak më shumë që t'jetë një luftëtar paqja. Thank you, Gino. Atëre, shoqërohet medalja dhe diplomat e tjera dhe me një letër falënderimi nga Akademia Botërore e Paqës dhe nga strukturat e tjera. Ftoj generalin Ded Prenga për të dorëzuar. General. Ju kërkoj ndjes, por nuk mund të dorëzojmë drejt për së drejtit pa i lidhë me eventin edhe një legjerat të shkurtër, të ndëruar miq dhe të ftuar, i ndëruar Zoti Murtezani, ndëruar dhe respektuar bashkëshorte dhe fëmijët të Zotit Murtezani, të dashur vëllezër dhe motra, është kënaqësi dhe emocion për mua të dorëzojmë një njeriu kaq të suksesshëm jo vetëm në fushën e biznesit, por edhe në fushën e marrëdhënieve ndërnjerëzore, ku ka investuar gjithë dijet e tij dhe me atë çfarë bën dhe çfarë kolegu, miku i tij, por edhe bashkëqytetari, do doja të thoja, i nderuari Zoti Hamid, theksoi që është ndryshe nga të tjerët si biznesmen, sepse atëherë kur të tjerët ndoshta i largoheshin konflikteve dhe klimës jo të përshumë përshtatshme në Maqedoninë e Veriut për të bërë biznes, Zoti dhe vllai jon i mrekullueshëm Murtezani diti të gjej gjuhën e komunikimit, diti të hyjë rrezikut, të sakrifikoj për të bashkuar njerëzit, për të ndërtuar, siç dhe guvernatori tha, ura bashkëpunimi mes njerëzve, që është gjëja më e rëndësishme sot në këtë kohë konfliktesh të një pasnjëshme, e ku ai më i frikshmi, do thosha, dhe më i rrezikuari për Evropën dhe për Ballkanin është mes Rusisë dhe Ukrainës prej më shumë se një viti. Dhe në këtë kohë të pasigurta ku Ballkani historikisht e tradicionalisht ka qenë, është dhe do të mbetet i trazuar,
Njerëz të tillë, biznesmen kaq të aftë e të përkushtuar që dinë të ndërtojnë ura bashkëpunimi dhe të lidhin miqësi e të shërbejnë paqes duhen gjithmonë. I nderuar Murtezani, ta gëzosh këtë vlerësim që të jepet si një motivacion, si një shpërbim për punën tuaj dhe bashkë me familjen e bashkëpunëtorëve tuaj paq vetëm suksese e shëndet. Ta gëzosh. Faleminderit general. Atëre vazhdoj, kemi edhe formatet zyrtare të diplomave me titujt misionar paqe, ambasador nderi dhe nderi i paqes botërore, ftoj doktor Kristo Gozhi për dorëzuar diplomat. Doktor Kristo. Vostra Eminenca, i nderuar guvernator, të nderuara zonja dhe zotrinj, edhe një herë tjetër mblidhemi sot me një tjetër antar të ri të misionit ton diplomatik për paqe dhe zhvillim. Edhe siç është e dita sot e bukur, me diell, e ngrohtë, edhe ne sot jemi të gjithë ngrohtë dhe u ngrohëm më shumë akoma me ardhjen e Zotit Nagib Murtezani këtu midis nesh, bashkë me familjen besoj të ti që ka ardhë këtu. Unë me dy fjalë doja të përgëzoja guvernatorin dhe njëkohësisht mikun ton përfaqësues në Gjermani, doktor Amiti, të cilin bën të mundur të zgjedhin një personalitet të tillë dhe ta sjellin këtu midis nesh. Ja që ne sot bëhemi më të fortë. Po si bëhemi ne më të fortë? Atë e tha shumë bukur sot në një intervistë të papritur të guvernatorit tonë të nderuar Shef Kyisa. Kur u pyet se ç'mendim ke për luftën që po bëhet dhe a është zgjidhja e drejtë ajo që po bëhet atje me luftë? Me sa pash dhe me sa dëgjova, ai u përgjigj që nga ky mision këtu nuk do të dalim ndonjëherë pushkë. Neve do të sjellim vetëm paqe. Pushkët janë të tjerë që i drejtojnë, ne mesazhi ynë është që çdo gjë mund të zgjidhet me paqe. Nëse paqja nuk është e mundur të zgjidhet me mirëkuptim, atëherë nuk është vullneti ynë për ta bërë këtë gjë. Dhe unë sot jam dy herë akoma më i lumtur për këtë qëndrim të tij. Më lejoni ta lexoj në gjuhën angleze siç e bëjmë gjithmonë në nderim dhe në kujtim të presidentit amerikan Eisenhower, që e krijoi këtë mision diplomatik të cilin kemi nderin ne sot këtu ta frekuentojmë. Dhe në nder të buldozerit të diplomacisë botërore, ambasadorit Holbrooke, i cili edhe ai sot nuk është më në jetë. In the name of Governor Dr. Shef Kyisa, in the name of Honorary Chairman of DMPP Madhu Krishan, is dedicated that honorary degree with the decision of the Board of Directors of this lobbying mission with the motivation for the great commitment and precious contribution of the field of economy, civilization, public businesses and humanity, for the aspiration of social coexistence and intercommunity peace, as a Macedonian businessman, as a model administrator of Euroquartz Doyle Company in Tetovo, North Macedonia, as a remarkable civil society leader in Balkans and Europe, as a world peace missionary, as a honorable personality of world peace, as an honorary ambassador of DMPP, as a well-known activist of human rights, as a promoter of future missions that bring peace and prosperity for all humanity,
as a personally honorary ambassador in service of social global peace and prosperity. He is given this golden medal of honor to Mr. Naguib Murtazani. Mr. Eder, the mission of diplomatic for peace and prosperity in Tiran. Faleminderit, Dr. Kristo. Fjalimet ishin nga më të bukura, nga më të qelluarat. Ne zakonisht flasim me shpirt e me zemër për njerëz të përulur drejt njerëzimit. Unë e kuptoj që një baba që ka bërë kaq shumë për familjen e vet, do bëj edhe më shumë për misionin. Por unë dua që këtë certifikati t'ja dorëzosh dhe t'i thuash bëu një baba edhe më i mirë nesër, sepse në të kundërt ne do ja heqim titullin. Okej? Tani jepja babit, edhe nëse do ta urosh, uroja para kamerave. Shumë gjëra i thes marr mandat. Dhe uroj. Urime thuaj. Urime. Okej, ju lutem.